Deklarata e kongresmenit amerikan Dana Rohra Baher dhe në intervistën për Vision Plus një ditë më parë se kufit e Maqedonisë duhet të ndryshojnë, ka alarmuar shkupin zyrtar. Ministria Jashtme Maqedonase përmes ambasadës së Maqedonisë në Washington ka kërkuar që Departamenti Amerikan i Shtetit të japë një qëndrim lidhur me komentet për ndarjen e vendit, që sipas saj nxisin retorikën nacionaliste. Në deklaratën e Ministrisë Jashtme theksohet se kongresmeni është antar i Komitetit për Punë të Jashtme dhe kryetari nën Komitetin për Çështjet Europiane. Qëndrimet e shfaqura prej tij shkaktojnë shqetësim të madh në Maqedoni dhe rajon. Ato nxisin retorikë nacionaliste tek fqinjët dhe e kthejnë vendin në të kaluarën. Ministria kërkon që Departamenti i Shtetit të largojë çdo dilemë rreth qëndrimeve të shfaqura nga kongresmeni dhe të konfirmojë politikën e saj ndaj Maqedonisë dhe Ballkanit. Në intervistën për Vision Plus, Rohra Baher, një prej njerëzve më me peshë në dhomën e përfaqësuesve, tha se Maqedonia nuk është shtet dhe kosovarët e shqiptarët duhet të bëhen pjesë e Kosovës, pasi kurrë nuk do të mund të shkojnë mirë me Maqedonasit. Ai propozoi që pjesa tjetër e Maqedonisë të bëhet pjesë e Bullgarisë apo e çdo vendi tjetër me të cilin pretendon të ketë lidhje. Rohra Baher sqaroi se do të ketë seanca dëgjimore në Komitetin e Jashtëm dhe një nga çështjet që do diskutohet është ndryshimi i kufive.